Po deri tash PDK-ja nuk ka arrit asnjëherë, tu përfshi zoti Limaj atëherë, që nxjerr një kandidat, i cili në mënyrë serioze lufton për Prishtinë. Prandaj edhe njëherë pyetja, nëse ato që i tha edhe vetë votat që i ke marrë deri tash, sondazhet që nuk i di a i ke pati apo jo, po jo, pavarësisht çfarë sondazhe komplet. Po një anketë që është bërë prej një instituti serioz, jo në pushtatit të internetit, këto gjitha nuk ndikojnë me stimulu një ndryshim mendimi që zoti Memli Krasniqi të jetë kandidati, se vetë e thatë për Drenas, se keni pas kohë të shkurt të zgjidhni kandidatin për atë arsye keni marrë thumë. Dëgjom, unë, Tash, unë punëve të rana s'ju pritoj, dhe kandidimi për Prishtinën është i rënë edhe për partitë që kanë pas strukturë ma të fuqishme, qoftë LDK-ja në këtë rast, edhe për partitë tjera. Por, Në PDK nuk është diskutu ende, do diskutohet shumë herët gjatë vitit të ardhshëm. Unë nuk kam interesim për momentin dhe s'kom mendu për këtë çështje. Mendoj që kemi kandidat që kanë kandidu ma herët, të cilët do të ishin zgjidhje shumë adekuate për Prishtinën. Njerëz me përvojë, me... Po, me, me obligu partia Memli Krasniqin që të marrë flamurin? Obligimi është edhe imponimi kanë dallime. Unë nuk i iki obligimeve partijake. Por në mrena PDK-së kurrë nuk ka imponim. S'ka pas as të kalumen dhe nuk ka funksionu asnjëherë. Është vështirë me dhon një përgjigje, por po nuk mund të them në asnjë rast, tash për tash, apo nuk jam i sigurt as në të ardhmen, po, sepse mendoj që ka njerëz të cilët do ta bënin këtë punë me një vullnet edhe me një përkushtim të fokusum edhe ma mirë se sa unë. Megjithatë po e lëmë hapur përgjigjen ashtu siç e le edhe ti. Unë po e lo po hapun që thotë populli për mos me bo be. Po, po e lo hapun sa mos me thonë jo, sepse do tingëllonte pak vrazhd edhe prej anës tem. Nuk e ni veten mirë bile me thonë ashtu, sepse mendoj që mund të keqinterpretohet, por unë personalisht nuk kam mendu me marrë këtë obligim, por jam interesu me përkushtimin e plotë, 100% me punu për një ndryshim rrënjësor në Prishtinë me një kandidat i cili do të ishte kandidat i dëshirave të prishtinanëve.